Mjafton lule dhe një arush, kështu është shprehur Lediana Prenga në postimin e saj të fundit. Çfarë dëshiron të thotë? Lediana Prenga, kohëve të fundit në rrjetet sociale ka publikuar thënie të ndryshme, të cilat lidhen me ekzistencën e kohës së saj në program, por gjithashtu, ajo është shprehur mjaft qartë edhe për dhuratat e marrë nga ish konkurrenti me Vlan Shaba. Siç duket, kohëve të tanishme, Lediana Prengës i mungojnë shumë këto dhurata, dhe aq më tepër i mungojnë nga personi që ja dhuronte këto.